Mirëmëngjes, Dolores. Do të vim një herë tek ti. Është një ditë e bukur, pothuajse. Çdo gjë është një lojë e re, pothuajse. La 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 la. Dolores do bëhet gati për një larje. La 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 la. Me duke se e kam një. Tani ku me ndonë se është. Jo. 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 Jo, nuk është, nuk është mjaft. Wow! La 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 la, Dolores! Do të kesh një pamje të re, Dolores! Bom, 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 bom! Bani jashtë gati, Dolores! Ej, Dolores, këtheu këtu! Mirëmëngjes, zotëri. Shkon këtu. Hmm.
Dolores! Do të laj, Dolores! Ti do të kesh një pamje të re, Dolores! Bom, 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 la, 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 la! Oh, e martë mira! Më lërë të dalë nga këtu, ndim, dikur të më ndjeri nga këtu, hej, oh!